Një në tre vizita okulistike që kryen në poliklinikat e kryeqytetit rezulton të jetë problematike. Ky është një bilanc shqetësues për mjekët specialist, të cilët e konstatojnë më së shumti tek moshat 6 deri në 9 vjeç. Ata thonë se shkaku kryesor është përdorimi i celularëve dhe tabletave për disa orë. Po rritet numri fëmijëve që kanë nevojë për syze. Konstatuam që në 30 fëmijë që mund të vinin në ditë për të bërë këtë vizitën rutinë tek okulisti, konstatonim që 10 fëmijë kishin probleme me shikimin. Aty neve konstatonim që kishte po rritej numri i fëmijëve që dilin me probleme me refraksion. Kemi parë më shumë tek moshat 6, 7, 8, flas që kapet në fillim para se të hynë në klasën e parë. Bëjmë 25 vizita me rekomandime që vinë nga mjeku familjes, aq që kemi. Por duke përfshirë që mund të vinë dhe urgjenca dhe na shkon deri në 30. Referuar këtyre shifrave, vetëm pak ditë më parë Këshilli i Ministrave miratoi programin kombëtar për kujdesin ndaj shikimit, i cili përfshin 270.000 fëmijë në rang kombëtar. Por ku konsiston kjo nismë dhe si do të praktikohet në teren? Në fillim do bëhet vizusi pamja, sepse në për këto ambjente të shkolla vetëm një tabel vizusi mund të marim. Në momentin që ne konstatojmë që ka fëmijë që nuk shikojnë, mund të shohin 100% me njërin sy, por nuk shohin 100% me syrin tjetër, ka një pamje më të ulur, për të parandaluar ambliopin, fillohet faza 2. Nxirret lista e këtyre fëmijëve nga mësuesi kujdestar, pastaj neve do të bëjmë planifikimin e vizitave të këtyre sipas rajoneve ku banojnë, dhe aty pastaj kemi aparaturat e detajuara që do bëhet sipas protokollit. Ekzaminimi për të parë nëse këto kanë nevojë të pajisen me syze. Projekti do të përfshijë disa faza për të krijuar më vonë një databazë të personave që kanë probleme me shikimin, ndërsa diagnostikimi në kohë i problematikave kryesisht tek moshat e vogla është synimi final. Ky projekt pritet të nisë shpejti në Tiranë dhe pastaj do të shtrihet edhe në rrethe.